komunë dhe zyrtarët komunë, edhe një qytetar. Po besoj do e lehtësoj shumë punën, apo jo edhe për juve si komunë, për shkak se do e keni miratimin e qytetarëve sa i përket projekteve ndryshme. Po, se kontrata sociale përfshin edhe takime me qytetarët e komunës së Obiliqit, ku në vitin e kaluar kemi mbaj disa takime me qytetarët e komunës së Obiliqit, po ashtu në ato takime kemi pas edhe grupe punuese, që faktikisht janë përzgjedhur edhe 4 projekte që do të realizohen në komunën e Obiliqit, projekte këto që janë votuar në shumicën prej qytetarëve të komunës së Obiliqit. Kështu që është një bashkëpunim shumë i mirë, edhe qytetarët e shohin për së afër me punimet që bëhen në komunën e Obiliqit, po ashtu edhe kemi punuar e kemi formuar një grup punues që duhet të punojnë me qytetarët për me pas më shumë pjesëmarrëse në dëgjimet publike. Kështu që më herët kemi pas kogja problem. Vitin e fundit kemi punuar jashtëzakonisht dhe i kemi vendosur qytetarët që duhet të jenë të pranueshëm në debatet publike. Ku ka pas probleme? Ku ka çalujet procesi? Problemi kryesor ka qenë të gjinia femrore ose të gratë, të cilat nuk kanë qenë pjesëmarrëse në debatet publike, kështu që sidomos ato pjesët rurale që nuk kanë qenë pjesëmarrëse në debatet publike, por vitin e kaluar kemi shku në përshpia, kemi bërë ftesa në për të gjitha vendet që duhet të jenë pjesëmarrës në debatet publike. A ka mjaftuar kjo? A janë nxitur mjaftueshëm gratë dhe vajzat për çfarë pjesëmarrëse? Mjafton se është një farë vetbesimi dhe marrin edhe ato gratë marrin një farë vetbesimi që dikush po ja del, edhe minutin që dikush ja del një grup prej tyre, normal që është një farë përkroje dhe është çështë e mira na jemi këtu se pas 10 me komunë të Obiliqit. Edhe gratë kanë gjithherë përparësinë. Edhe sot dominoni gratë. Kjo është një lajm i mirë sa më këtë. Jam së bashku sot me zonjën Xhemile, është shumë aktive. Është një qytetare shumë aktive, ku në fundit e kemi pasur edhe procesin e Këshillit Fshatrave dhe ato lokal. Zonjën Xhemile e kemi pasur ashtu kryetare të Këshillit Fshatrave, që i përfaqëson 3 fshatra. Kështu që është një plot shumë i madh që e kemi një grua femër në krye të një procesi. Një detyrë gjithashtu e rëndësishme apo jo? Ç'është po shkon? Unë po shkon shumë mirë, minutën që kam fillu mas pare si bletare dhe kam gjetë komunikimin me komunën, me zyrtar komunal, me gratë. Zakonisht se unë kam, nuk ka dalë mas moshe, as gjinia, po fatmirësisht është një përkraje e grave, që unë kur flasë me gratë, vise rurale për shamu, dhe shkojnë komunë e kam derën e hapën, është një farë mikpritje dhe është një farë forëse që një grutë dhe të hej, një apë ja delë pëse si bashkohëm edhe na. Për mund, jashtë zakonshme ka qenë edhe si organizatë kur kam fillu këtë, tashmë edhe si kryesuse, kam hinë shumë grupe edhe si kryesuse fshatrave edhe në grupin jo formal grave, kështu që jam shumë aktivizune në stop me komunën. E ndjena ndikimin që mund kesh pasur të këshumë gra dhe vajzat për të filluar diçka kur të kam pa, ju kam pa